Po drejmë sot nga ndërmjetësit nuk kemi një qëndrim sa i përket denoncimit ton mbi shkeljet e Serbisë. Ne jemi të interesuar për zbatim të plot, të menjëhershëm të marrëveshjes, pra pa kushte dhe pa vonesa. Ajo dëshiron që ne të përqendrohemi vetëm dhe vetëm tek neni shtatë. Natyrisht që neni shtatë është pjesë e marrëveshjes, mirë po marrëveshja nuk është vetëm neni shtatë. Nuk e përmban neni shtatë marrëveshjen, po marrëveshja e përmban nenin shtatë. Dhe këtë gjë, zëvendësi im dhe kryenegociatori Bislimi, dje ka bërë shumë të qartë në takimin që ka pas me kryenegociatorin e Serbisë në ndërmjetësimin e zotit Lajçak, si emisar special i Bashkimit Evropian për Ballkan dhe për dialogun Kosovë-Serbi. Dhe gjithashtu, ne kemi theksuar se dëshirojmë një plan zbatimi i cili është i holësishëm, konkret, serioz, i balansuar dhe gjithë përfshirës. Nuk mund tjetë plani i zbatimit të sekuensuar për marveshin që kemi bërë vetëm në nenin shtatë. Ndërka që saj përket nenit shtatë, pala serbe, Beogradu zyrtar, e ka rikonfirmuar se atyre nuk ju intereson as kushtetuta dhe kushtetut shmëria, as akt gjykimi i gjykatës kushtetuese nga dhjetori i vitit 2015, as letra e zonjës Mogherini për ish kryeministrin Mustafa, por vetëm dhe vetëm teksti të cilin e kanë nënshkruar ish kryeministri Mustafa. Pra, ata dëshirojnë një dekontekstualizim të ati teksti dhe nuk janë të interesuar për marrëveshjen për cilin jemi dakorduar, e sidomos jo për zbatimin e saj. Zbatimi i sekuencuar i cilina është propozuar nga zotri Lajçak, ne kemi dhënë vërejtjet e tona, sepse kërkojmë që ajtë jetë i balansuar dhe gjithë përfshirës. Tash po zhvillohen negociata, këto negociata janë nga njëherë bashkëbisedim, nga njëherë diskutim, nga njëherë dhe polemika, por natyrisht që me vullnetin e mirë, me interesin e mirë dhe me gatishmërinë e plot dëshirojmë që ta dakordojmë këtë sekuencim të zbatimit, mirë po deri më tani kjo nuk është rasti. Pra, ajo çfarë kemi parë në propozime nuk mund të jetë marrëveshje për sekuencim të zbatimit, por ne gjithashtu kemi dhënë edhe propozimet tona dhe negocimi është në vazhdim e sipër. Ne kemi kërkuar që edhe të dërgohet letra e ndërmjetësve që të hiqet Asterisku, sepse ajo fusnota nuk ka kuptim kur e kemi marrëveshjen bazike të 27 shkurtit, që paraprakisht, 3 javë më herët, me 6 shkurt, ne jemi takuar në Prishtinë dhe e kemi dakorduar atë, ndërkaq me datën 9 shkurt, Këshilli Evropian, 27 shtete, në mënyrë të unifikuar, me një vëmendje të pa precedent dhe unitet të rrallë ndërmjet tyre, e kanë bërë pjesë të konkluzionëve të tyre. Pra marrëveshja e 27 shkurtit, të cilën ne përfundimisht e kemi dakorduar në Bruksel, paraprakisht me datën 9 shkurt, është bërë pjesë e konkluzionëve të Këshillit Evropian, që është organi më i lartë i Bashkimit Evropian. Pra ne kërkojmë që tash Asterisku të marrë fund, për shkak se nuk ka kur farë kuptimi të vazhdohet me të, me qenë se është pjesë e konkluzioneve të Bashkimit Evropian që Kosova dhe Serbia janë subjekte të barabarta të së drejtës ndërkombëtare, janë palë të barabarta, me fjalë tjera, shprehja asoj që ne kemi quajtur njohje de facto. Ka shumë modele evropiane për të cilat flitet, por duhet ta kuptojmë një gjë, në kohën kur Serbia nuk e pranon pavarësinë e Kosovës, në kohën kur Serbia refuzon të pranoj krimet nga e kaluara, dhe në kohën kur ajo kërkon veç se solucion etno-nacionalist dhe territorial e jo funksional e demokratik, nuk mund të flasim për solucione të tilla. Pra, në dëshirojmë që të kemi një zgjidhje që është për brenda marrëveshjes korniz të Këshillit të Evropës për mbrojtjen e pakicave kombëtare.
ka pasur direktiva të tilla nga Beogradi dhe ne kemi informacione se ka pasur edhe lëvizjen e teren. Mirë po, është një çështje që e vlerësojnë organet e sigurisë edhe të inteligjencës, natyrisht që ne e kemi shtuar edhe më tej vëmendjen tonë.